hittade vi till Turin. Och så då började Kulacci, fondvittigt. Det då där körde Roy med Gjelda Vogel, Gjeldeti. Paç, tamamas, 2 kg e gjysë sa më duket, sa për familjen time. Në fillim do merrem me traditën e hershme të Kulacit. Tirana me thonë të drejtën nuk e ka pas zakon me bë gjelin e detit me Kulac, me thonë realitetin. Gjithmonë Tirana e ka bë me pilaf. Me gjitha të, nëna ime e proferonte, bënte edhe një Kulac, veçan pilafit, se baba gjithmonë ishte e Tiranës, dhe baba dhenë e donte të mante traditën, e donte me pilaf. Kurse mama më ndryshe, na e bënte me Kulac. Dhe unë do t'a bëj tekstualisht si që ma kam su mu, se unë rria duke e pa fije për pe qa bënda ajo, e kisha menjen aty kur gatun të. Kam marrë 1 kg mjëll gruni, kam marrë sodën e bukës, sot të hershme, jo këshu fryrës brumi në këtë loj recete me që janë tradicionale nuk i kam përzit dhe më sot. Po, tu pa e tu bo, si dje dhe më vonë, po, dhe të ashti unë dhe përdor sodën e bukës. Kam morë vojnë e ullinit, edhe krypën dhe ujnë e vakët. Ujnë duhet jeti thymi vakët, i ngrofë mikrovarë, për këshu përdore në Kulacet që të vi pak mjeli mos rria shu pet. Ta shti e përzi vetëm e sodë. Ja, një luk qaj, nuk proferoj më shumë, se do thoni ju, nëse ky letrit pak i fort, Kulacet gjithmon që të mbaj formën e dur nga lëngu i mishit, pra ndaj dhe nuk duhet shumë i shkrifët, për para kam qenë shumë zgjut, gjyshet dhe nona tona, i bonin Kulacët thjesht kër i bonin me lëngë mishi, edhe në i herë dhe pasot fare, bëshin dhe ngelshin formën e duhur kër e prisje me thikë. Edhe unë këshu do t'a bëjnë. I hodha atë lukën me sot buke, është i mirë, e përzi se soda e bukës është më idhët se fryrësi i brumit. Gjithmonë, soda shumë e idhët në vetë vete, andaj marrë dhe e punoj pak. Që mos bi vene vene dhe i thtohet Kulacit. Kaj tashi marrë dhe i hudhe dhe një luk, jo dhe shumë, se ka dhe longu i mishi. Në gjitha to më boja hudhe me luk qaj, si që përdora për sodën e bukës. Ja, një luk qaj, nuk e pse i hedhë më shumë, se do përdoret me longu mishi. Tashi hudhe dhe 4 luk, me vaj, vaj ullini e kam këta. Po, mirë është ta përzi dhe i e këshu se dora është më egzakte, se kam shumë fryk nga soda e bukës, duhet punu pak mjeli, që ta mori ven për ven, mos ngelli vene vene. Në kjo ishte e gjitha. Krypon ja hudha dhe krypon e mori gjitha ne. Ashtë i hudh 4 luk me voj. Mund t'i hudhe dhe voj gjelët. Po mu më pëlqe më shumë se e lidhë më mirë brumi. 3, 4, kaq. Ndërsa pjesën tjetër, ja hudh ujë. Tu kam rreth 500 ml ose 200 litri. Edhe tash i filloj dhe punoj. Pa vezë, pa gjo. Ky është Kulac, do me thonë buk, për të shoqëru gjelin e detit. Nuk ka pse e bë me vezë me i prish atë shije. Lezetin e ka kështu thjesht, thjesht tradit quhet ky Kulac i fund vitit. Nuk e di se sa ujë do mori, pa. Ajo pun rregullohet, tu e hudha vash a vash. Kulacin nuk bëhet me gramaturë që kaq vojnë, kaq ujin, ajo bëhet mas dëshirës dhe uj sa të hajë dora, të duket që është se ky lloj kulaci duhet të jetë më i fortë se brumi i byrekut. Që të punohet mirë, një 10 minutë.
më ndodhë në tasë, do e hudhë në tavolinë. Që kemi punu për para me tavolinë. Janë brume që duhen gjeshe, duhen punu dhe nuk punohen dot. Po tjetë i butu, do t'i hudhe dhe i qik mil, do t'i kaloj kilen. Se du kulat që të ngjeshur. Do haj dhe pak, një 50 gram, besoj. Se e shok me sy, e duhet jetë akoma dhe me i fort, me i lidhu, si bru. Të lodhi kur të punoj. Këtë vesh durët, a i të lodhë, kur është i fort. Do e shtoj dhe pak me mjë, që ta forcoj pak më shumë. Ashi ma dhe i hudhe dhe i dorë, se s'du t'ju rej, i kamino të rejnët dhe brapa skena, kështu që du t'a bëj më të fort, se del kulaci më mirë, kur është pak i fort, i ngjeshu. Po tjetë i but, kështu shtojni, si puna ime, hydhin i dorë mirë, ose paksoni pak masën, se unë kisha vënë gjysëm litri me ujë, edhe voj u shtu, kështu që vet kisha përdor më pak ujë. Brumi gjithmonë i kulaçit fund viti do punu pak shumë që të bëhet i mirë se është një kile e mjet me pak sot që të bëhet dhe i shkrifët, kulaci, duhet punu, duhet lodh pak dora. Ja dhe unë u lodha pak, po qa të bëjt ashe? I ka marrë parasys. Ta shi është shumë në regull, bile s'kam kalu dhe 10 minuta, e kam qu 13 minuta. Po ta shi s'po kam më fuqi me vazhdu, se dhe e vjetër jam, si jam e re. Se kur e punon, s'kam shumë, a i brumi bëhet akoma me mirë. Dhe pas ta e shtyp, kështu. Po në këtë pjesë do t'a bëj me aklaj. Dhe do thonë ju që ta kem kollaj për ta fut në tavë, se ky lloj kulaçi nuk lyhet më me vojë. Lehet kështu si që punoj. Kam marrë një tavë mesatare kështu qelqi, për masën, për 1 kg, dhe i hudhi dorë mirë kështu, pa lyh fare me vojë. Ja, në këtë mënyrë si që bëj unë. Që mos njësi kulaçi. Kulaç për sheshi nuk do më vojë këto. Në forcohet ajo, edhe e lëm kështu mire me dorë që të rëshkase. Ja helë se nuk është që do në këtë mili, e ka marrë atë që duke. A shi këtë, nuk e hap do të më këshu, po të apunoj pak me aklaj. Ose ku keni nga ato pecët, po nuk i përdor atë. Se ka më dorën aty në, kështu që e punuar me këta. Ndërsa ta arrinë atë masën e tavës. Ashi marrë dhe heqë, ka dhe fusë anë tjetër. Nga dhe kulaqë, marrojë. Ashtë do të bëj gati me fut në fur, po para se të fus në fur, 20 minuta do e lejmë bitavolin të mullume. Pak me pironi,
gjithmonë që të marrë ajër kulaçit dhe të piqet dhe në brëndësi, prandaj përdorim këto brima, duke dhe bukur, që është kulaç. Radhë e radhë mundohesh që të fusi, ti ke piruni thellë. Kjo ishte. Tani e lej 10 minuta, këtu në tavolinë. Ta e fut në furrë, të mulume tak. Tashi është në rregull. Dhe e lej 10 minuta të vijë. Mbas 20 minutave, tashi e hap furrën. E lej me 200 gradë, e lej 50 minuta. Shifet edhe vetë, se ta shi korentet edhe janë pak të dollë, po të nga ngarkes linja, duke e pa vetë me syrën tutë që të piqet. Ja dhe kulaçi u poq, kjo është ngjyra e preferume e imja, ngjyrë shumë e bukur, që të dalloj dhe nga buka, e ka një ngjyrë si arë, është pak korja jo shumë e fortë, tamam si që duhet, kështu duhet tjetë pak krokante, dhe unë ve një mbules buke të palosme, një 10 minuta, dhe kthej mramq. Ja, ky është dhe kulaçi. Tani e lej që kështu mulu, një 10 minuta, që t'i dali dhe avulli dhe zbutet pak, gjithmonë brumra duhen mullu, sidomos që janë këto brumë për buke për kështu. Edhe kulaçi do atë, të vetëm, të rri pak i but. Po t'ke dalë shumë i fort, lakeni pak dorën e ujë, kur është shumë i fort, edhe e mbuloni pastaj dhe ajo bje në atë temperaturën e duhur. Pas 10 minutave e pres. Dhe e pres pak, sa për t'ja tregu juve se vazhdimin e videos do t'a bëjmë datën 31 kur t'pjek edhe gjelin edhe pregatis dhe përsheshim se gjithmon kulaçi duhet lën 4-5 orë të ftofet mirë pas taj të coptohet. Është shumë i nxehtë edhe nuk ka kullu akoma se gjithmon kulaçi me xhikullon. Të është i nxehtë shumë. A i gëzuar të është, e viti marë, me shnete, me marësitë.